Kreun e Partisë Demokratike Shqiptare Mendu Thaçi dhe ish kreun e kësaj partie tashmë të ndjerin Arben Xhaferin i kanë ndjekur DSK-ja. Kjo u zbulua sot në një seancë dëgjimore për rastin Target Fortesa, për përgjimet e paligjshme dhe shkatërimin e pajisjeve i zbuloi një dëshmitar i cili punonte në drejtori. Marian Jankulovski është operativi që ka futur numrat në makinat e përgjimit, pasi filloi të gjurmonte numrat në mënyrë të paligjshme, ka dyshuar se sistemi po keq përdoret sepse për Thaçin dhe Xhaferin nuk kishte asnjë urdhër gjykate, ndërsa ishte përgjuar vazhdimisht. Kryeshefi i drejtorisë së Pest Goran Grujevski, pas disa viteve të punësimit të tij, aplikoi një praktik para vitit të ri. Për të fshirë të gjithë numrat dhe pseudonimet dhe pas vitit të ri të vendosin të njëjta numra dhe pseudonime të reja, tha Marian Jankulovski, dëshmitar. Tani më pensionisti, Jankulovski, tha se merret urdhra nga shumë njerëz për të futur numra për të përgjuar, por gjithashtu mori një kërcënim nga ish kryeshefi i aratisur i drejtorisë së Pest Goran Grujevski. Do të heth në erë nëse vendos numër, që nuk ta kemi dhënë unë ose Nadica, tha Marian Jankulovski. Jankulovski ti është kërkuar të përgjonte në mënyrë të paligjshme numrin e djalit të tij, pasi e ka pyetur pse, ka marrë përgjigje se ishte kandidat për të punësuar. Operativi në pension është dëshmitar me propozimin e prokurorisë. Gjykimi për përgjime të paligjshme dhe shkatrim të pajisjeve do të vazhdojë më 12 dhjetor, kur ata do të merren në pyetje mbrojtja. Në rastin e përgjimit në mars dhe shkatrimit të pajisjeve përveç Grujevskit dhe Nadica Nikoliçit, akuzohen gjithashtu edhe Jankulovska dhe Mjellkovi.